Shqetson, se më kanë lënë kështu Klemnam në për televizione. Mirë, tani do ftoj një biznesmen, mund të them që është një nga biznesmenët më të vjetër shqiptar. Jo i vjetër në mosh, po si biznesmen. A ju se që gatrohet me politikë, edhe se që krijon ca lëvizje, për të na shpjeguar më shumë për këtë, ftoj zotin Koço Kokdhima! Tani, si të thras më thuaj, të thras zoti Kokdhima, zoti Koço. Si të dëshironi ju? Jo, më thuaj ti se unë jam shumë siklet me personalitetet, sidomos me politikanët. Shtensionohuni ju lutem, si të dëshironi. Relaxohuni. Okay. Atëherë, të flasim direkt në hall. Aty ku besoj se të dhem shpirti. A u mërzite që ta hoqën mandatin? A ishte e drejtë kjo? Juridikisht heqja e mandatit tim ishte një akt i urdhruar politik. Nërsa nga pikpamja politike, heqja e mandatit tim është një moment që ka ndryshuar disa gjëra. Ndërsa përpara se sa të më hiqesh mandati, unë e zhvilloja gjithë punën time për reformimin dhe demokratizimin e jetës partisë dhe të qeverisjes së Shqipërisë brenda mureve të partisë, brenda organizmave dhe institucioneve të saj, me heqjen e mandatit, e gjithë kjo luftë dhe i gjithë ky program, gjitha këto teza, unë tashmë i zhvilloj haptazin publik dhe duke mobilizuar energji nga të gjithë qytetarët e Shqipërisë. E kam parë, është edhe një nga arsyet pse ju kam ftuar, po tani e kam fjalë më shumë ke ana jote shpirtërore, ndihesh bosh që nuk shkon më në atë sallë në parlamentit edhe nuk ke me këzijesh. Apo ke me këzijesh? nuk ndihem as pak bosh. Jam gjithmonë ndihem plot, ndihem i plotësuar, bëj një jetë shumë të mirë. Bëj gjithmonë gjërat që dua në jetë. Kur nuk kam shkuar në parlament dhe asë një qast dhe dit të jetës time nuk e kam arzhuar për të zënë me ndo një person. Asë një herë s'ke marrë pjesë në një shërë shumë masiv? Asë pak. Okej, fokusuar më që tani ke kjo lëvizja që po bëndi tani, brënda partisë, brënda sëmajtës. Qëfar është kjo? Se kjo qëhet zgjidhja, kjo është zgjidhja. Tani, zgjidhje për qëfar? Se këtu përshërën publikun tim ka shumë mund të ketë, në fakt, gra që kanë vite që janë të martuar dhe duan zgjidhen nga burrat. Ja, shesë, ja. Edhe kam hasë mos të bashkohen këto, edhe më hikin mu, e të bimë ty. Ose, po kam përshërën, mund të ketë dhe burra që duan zgjidhen. Lirohen nga zinxhirët. Zgjidhja, që është kjo zgjidhja? Tashi, zgjidhja ka disa qëllime. Dëshiron t'ja u marri partit kryetarve dhe t'ja u japi antarësis dhe bazës së qytetarve dhe të partive. Dëshiron t'ja u marri pushtetin kryetarve dhe t'ja japi popullit. Zgjidhja dëshëron që t'japi, t'amari fatin e shqiptarve nga duar dhe një grushti njerëzish që qeverisin vendin
dhe t'ja japi popullit, që populli ta marrë fatin e vet në duart e tia. Dhe zgjidhja gjithashtu dëshiron dhe kërkon që të demokratizoj jetën e vendit, të demokratizoj partit, demokratizoj qeverisjen dhe t'ja japi mundësi popullit shqiptar që të bëjë një jetë shumë më të mirë nga jeta që bën sot, t'ja japi fund këtij tranzicionit gjatë, të errët dhe të dhimbshëm. Në qoftë se këto. Dhe në qoftë se këto çështjet e mëdha që synon të zgjidhi lëvizja jonë përmbushen, atëherë do ketë më pak gra që kërkojnë të ndajen nga burrat, do ketë më pak burra që kërkojnë të ndajen nga gratë, do ketë më pak mos marveshje në familje, do ketë më shumë relax shoqëri, do ketë më shumë ekonomi të mirë dhe do ketë më shumë dashuri mes njerëzve dhe brenda familje. E di si është puna, unë kam sa me që ju thoni që zgjidhja, i jep zgjidhje, shumë zgjidhjeve, unë kam sa probleme që nuk i zgjidh dot, edhe në qofë se ti më dimon t'i zgjidh, unë vje dhe bashkohe me ty, e di se halli kam, sincerisht. E marrë unë këtë biskotën, e fustu në qumësh, dua t'a haun, sa e ngre, op, biskota që dua t'ha, më ka rënë. Si e jep zgjidhjen, zgjidhja, për të. Dua t'ha biskotën me qumësh, më gjel biskota brënda në qumësh. Ma një lukë brënda në gotë miku im edhe përdor lukën. Pyt se kam, të ishte zgjidhja nëmër një. Kam një halë shumë të madhë tjetër. Kam të, më bëj tostin unë. Shef, bëj tostin. Kemi rotën e salamit. Rota salamit, ja ku është, është rumbullake. Më mirë po buka është katrore. E kupton? Buka është katrore. Tani, si ta vë bukën unë, se e kam të merë që të më dalin cepa, du të bëj tostin, po nuk duat më dalin cepa të anash. Ju keni qenë matematicien me geometri, si del kjo të shi, si ta bëjun këtë që të mos më dalin cepat, qarë zgjidhje mjep? Preja atë dhe vuri antë rrumë lakta nga brënda Ermanë. Një sekundë. Po që mdolim duket. Ja, nuk del më salami! Sa po? Ej! Është shumë e bukur, po kam vetëm 5 minuta që rrim me ty dhe i dhash zgjidhje 2 problemeve thelbësore të jetës time. Po, vetëm se këto nuk janë çështje politike. Mirë, këto janë çështje ekonomike. Janë çështjet e mia, këto janë shumë të rëndësishme. Këto janë paradokset e vogla të humorit. Tani, kam një pyetje shumë të rëndësishme, që të kam dëgjuar para disa javësh, që ke folur për Erjon Velin dhe Sajmir Tahirin. Edhe ke thënë që këta janë princa. Princa të rilindjes. Këtë Erjon Velia i më duket se ka një qik gjak blu. Sajmiri nuk jam i sigurt. Është dindo një gjëti për këta që kanë prejardhje mbretërore? Në fakt, nuk e kam pas parasysh fare përbërjen e gjakut, asë një gjyrën e ti, asë këto një gjëra që thoni ju. Unë kam pas parasysh një realitet, dhe në që këto rivaliteti me styre për të dominuar partijin socialiste në sidomos në Tiranë, është një gjë shumë e dëmshme edhe për kulturën politike, për edhe për gjendjen e partisë, sepse për kulturën politike nuk është e arsyeshme që në një parti politike të mendohet në këtë mënyrë. Ajo që vlen janë rregullat e një partije edhe nevojat e antarësisë saj. Ka 6 vjet që nuk zgjidhen drejtuesit e partisë në Tiranë, dhe prandaj them unë që këta dy kalorës e kanë marrë peng Partinë Socialiste dhe nuk i lejojnë antarët të zgjidhen dhe të zgjedhin dhe të vendosin në drejtim njerëzit e duhur. Tashi këta janë princat, po mbreti, apo mbreti është ai i lartë?
Ata aspirojnë pikërisht të jenë pasardhësit e kryetarit, kjo është ideja. Tani, për një ribashkim me kryesinë e PS-s, ka një shans në qofë se këta të ofrojnë në një post ministror? ose të bëhesh president, për shumë të shra atë fare? Unë nuk aspiroj për asë një post të këti tipi. Dhe nuk kam probleme të karakterit personal në luftën që bëj. Lufta ime është krejtësisht parimore. Është një luftë që synon objektivat të mëdha që interesojnë qytetarëve të Shqipërisë, që interesojnë popullit shqiptar. Nuk bëj luftra për të bërë ministrun, a madje nuk bëj luftra asë për të bërë deputet. Tani... Unë bëj luftë për një çështje të madhe, dhe programi që... Kjo çështje kombëtare. Ndjek, me zgjidhje është i programi i madh. Po... Nuk është për gjëra kaq të vogla. Po a mendon se do marrësh vota i ndarë nga PS-ja? Unë nuk jam i ndarë nga PS-ja. Unë e kam shpjeguar që kemi dy parti socialiste. Kemi partinë e udhëheqjes, kemi dhe partinë e bazës. Ajo partia e bazës është partia e madhe, është antarësia e shkëlqyer e Partisë Socialiste. Dhe unë jam me këtë partinë e bazës, jam me antarësinë e thjesht, me socialistët e thjesht, që janë njerëz, patriotë shkëlqyer, qytetarë shëmbullor, familjarë të devotshëm, dhe me këta unë punoj, dhe për këto interesa unë punoj, ashtu siç punojmë për interesat e popullit shqiptar, e qytetarëve të vendit. Ore, me që po flasim për këto interesat, sikur nuk të kam të gjuar të shash më Salion, apo tani që të duket Rama, që jo aq i bukur, nuk të duket Saliu aq i lik. Ju thash që nuk kam përkthyer kur çështjet politike në konflikte personale, as në ndjesi negative personale, as ndaj Saliut, as ndaj Ramës, nuk bëhet fjalë. Dhe unë Saliun e kam kundërshtar politik, kam qenë etik në luftën politike me të, dhe nuk e kam përkthyer këtë kur si një luftë jo etike dhe personale. Saliu ka bërë plot gjëra të tilla se kultura e tij politike e atill është, ndërsa unë s'kam rënë kur në ato lojra, as me Saliun, as me Ramën dhe me asë njeri tjetër. Okej, po është e kotë të pysë që për hir të kësaj levizjes kombëtare, po themi, që për çështjen kombëtare, do bëj aleancë me PD-n? Lëvizja jonë është lëvizje politike, nuk është një parti politike. Por objektivat e kësaj lëvizje janë objektiva që i duen të gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Të zgjedhin deputetët qytetarët dhe të mos i zgjedhin kryetarët është njësoj e rëndësishme si për socialistët, si për demokratët, si për antarët e të gjitha partive politike në Shqipëri. Pra është një gjë që ju duhet të gjithve, që të kenë të drejta antarët e shoqërisë shqiptare, qytetarët e shoqërisë shqiptare, të përfshien në qeverisjen e vendit dhe të luajnë rol në fatet e tyre, kjo është një gjë që ju intereson si socialistëve, si demokratëve, si antarëve të partive të tjera. Kështu që programi jonë është program që fton në bashkëpunim gjithë qytetarët e Shqipërisë. Pra na i them unë që programin tonë do të nënshkruajnë 1 milion e gjysmë shqiptarë. Do të marrësh nga këta të PD-s, domethënë. Nga të gjithë, nga të gjithë shqiptarët. Sigurisht, sepse ato janë çështje që ju interesojnë të gjithëve. Ne duam demokratizimin e të gjithë partive politike, modernizimin e të gjithë partive politike. Atë, po të bëj një pyetje shumë të drejtë për drejtë. A mban mend sa herë ke gënjur nën petkun e deputetit? Është shumë i keq, Ermal. E mo tash se deputetët ndonjëherë edhe thonë të vërtetën ndonjëherë. Unë e kam përsëritur shumë herë këtë edhe si njeri shtypit, edhe si njeri politikës, por edhe për shkak të parimeve të mia etike, që kur nuk operoj me gënjeshtra. Kur. Nuk e kam bërë kur me vetë dije në jetën time që të përdor gënjeshtën dhe nuk do të bëj këtë gjë. Jam i vërtet një gjërat që them. Dhe nuk kam gënjur asë i herë. Mirë, se do vi më vonë këtë gjitha gjëra që ke thënë... Si deputet dhe politikan s'kam gënjur kur. Jo, do vi më vonë këtë gjitha gjëra që ke përmëndur kur ke qenë deputet, se do më duhet të... Gjejt i gjitha dhe plasit. Okej. Tani, si do të bësh, se që është kjo nisma ligjore që ke marë për si për... Kjo, që është kjo, unë zgjedh deputetin që dua? Që ta kuptosh më mirë, Ermal, mund të tregoj një shëmbull? Po, po, po.
Me qenë se isha deputeti, do hyja deputeti rinë në 2013 në unë, edhe shkova për përvojt e një deputet, letë themi që kishte më shumë se një legislatur si deputet. Edhe vajta me këtë deputetin në Vlorë... Shkoj që të marrë eksperiencë. Pa, për eksperiencë, për disa ditë, që të shikoja se si ishte një përvoj e komunikimit ti me publikun. Edhe i thot një fshatar, jam keq i thaj. Pse i thaj? Më kanë pushu djalin nga puna. Ku punon të djali jot i thaj? Punon të nafti, thaj. Ma e shnimi, thaj. Në datën 24 qeshor, djali jot do jetë në punë. O, faleminderit shumë, thaj. Po kam dhe një alë tjetër, thaj. Urdhroj, thaj. Më kanë pushu dhe nusen, thaj. Ku e kishe nusen, thaj? E kishe edukatore në kopsht, thaj. Ma e shnimi, thaj. Në 24 qeshor, nusja jote do jetë në punë. O, rovështi, i dha, i këse votat e fisit tim i ketë gjitha, i dha, mos u mërti se mere munë. Kur unë dam, i thashë në ti deputetit, ore, i thashë, po, si, në 24 qeshor nuk janë numru votat. Pasaj duhet të zgjidhet parlamenti, duhet konstituohet, pasaj do betë qeveria, zgjidhë kjo kohë, ato e bije që në shtator të vi qeveria, si do javësh në datë 24 të i këti, nuk kam dërmën t'i vë asë njerin, tha. Po, do të marrin telefona, i dha. O, në datë 24, dha, e kam hi heq numër një telefonit, kartën e kam hedhur, dha, kam marrë tjetër. Po, aji. Po, aji. Ja. A, shqiptari shkret. Po, si nuk mësu ti herë, më. Mi dha shumë, por, e, po, shiko. Po, erdhën zgjedhjet e tjera, i thash. Ti do shkosh prap, i thash. Do të takosh këtu, i thash. Që do i thush zgjedhjet? Zgjedhjet e tjera, dha. Zgjedhjet e tjera, iki nga... Vlora shkojnë leshën, da, më qonë kryetari në leshën, më deputet. Prandaj, po prandaj ndrojnë këta, prandaj ndrojnë këta, këto. Ja, pra, pse thot zgjidhja që shiko, deputetit duhet i zgjedhin njerëzit atje në zonë, ata duhet i votojnë për mes të zgjedhjeve paraprake. Unë sa po kuptova, pse shkojnë njerë nga Berati, këtat Beratit shkojnë Lushnje, këtat Lushnje shkojnë Shkodër, këtat Shkodër zvinë. Dhe në këtë mënyrë... Se nuk mbajnë mund premtimet. Dhe në këtë mënyrë, këto deputet, të zgjedhur këshu me primare nga populli, nuk do venë më për shumëll që ti thonë popullit në zgjedhe që jemi kunder importit të mbetjeve dhe të plerave, pasaj të venë të votojnë pro importit të mbetjeve dhe të plerave. Dhe nuk do bëjnë gjitha ato sjellit këshia që njerëzit mbeten të zhgënjuar. Edhe për kundra zi, do e dinë shumë mirë që po e umbe besimin e qytetarve, ti nuk ke më vënd në politikë. Këj popull nuk mbanë shënime, nuk mbanë një shënime. Ta shqipë shumë duhet ishit gjithë duke mbanë shënime. O, popull, mbanë më shënime, mbanë më... Ku premtojnë? Premtojnë datën? Shënoje, ku shë ka thënë? Thuet që mbas një buri sukses shën fshiet ri që ndronë aty një grua e mrekullushme. Thonë që ti ke një grua që kujdeset për ty natë e ditë, madje disa e krasojnë edhe me Angela Merkel. Është një grua që të qëndronë pranë dhe kujdeset në gjdo cep të asaj ku ti del ose flet ose qëndronë. Sa e vërtet është kjo? E kam shoqen e jetës një dhurat të qmuar të Zotit. E kam shpeguar të magjistari, por me qënë se bëra ato shpegimet për zgjidhjen, duha të them kaqë, që me ato shpegimet që bëra, jam i sigur që jo vedhëm këto që janë në salë, do jenë të gjithë mbështetës të zgjidhjes, por unë besoj që edhe ju do bëni me zgjidhjen. Do të ndjekim një insert nga një fjalim të cilin ne pa lejen tënde e kemi marë, e kemi montuar, ashtu si që i montojmë neve, me një nga filmat më të bukur shqiptar, Lulkuqet mbi mure. Ndjekim fjalimin e Zotit Koshoko Vima. Ne nuk do të rreshtim së denoncuar i pushimet nga puna me urdhër të leadershipit Partisë Socialiste. Me qindra socialistë janë shantazhuar, me pushime nga puna, privime dhe ndëshkime nga më të ndryshme, nga më absurdet e më të quditshme. Klejdi, në vajës dhe juriste shëqyre, që ka studiuar Universitetin e Tiranës me cita notat djetë. U vun listë një zezë dhe u lajmëruar.
me humbjen e vendit punës sepse bënte like në postimet tona në FB. Ju kërkoj funksionarëve të qeverisë, të mos vazhdojnë më të shkatrojnë jetët dhe karrierat e njerëzve të ndriçuar e të studiuar, sepse nuk u bëjnë share postimeve të udhëheqësve në rrjetet sociale. Ai tipi atje, më duket se i ka dhënë like statusit Koçov. Ma kontrolloni e çik. Ti këtu? Po ç'neu? Tjetri ngjitur nuk ka shpërndarë statusin e kryeministrit. Ti kshu, ha? Kishte marrë oferta. Po ti? Jo. Ndonjë tjetër? Ja. Qishin këta që ishin pushuar nga puna? Kush, pse i pushuar nga puna? Është Don Kishotizëm. Është si të luftosh me mullin dhe erës, që të pushosh nga puna njerës se bëjnë like dhe komente në Facebook, apo të përpiqesh që të mbytësh shkëmbimin dhe debatimin e ideve, ose aqë më keqë akoma të burgosësh idet në epokën e rrjeteve sociale. Mos më thuj që këta njerëz u pushuan nga puna pse të kanë bërë ty like në Facebook. Dëgjoj, po ja them këtu, stafi, pash njeri që bën like Arjan Çanit Facebook, Arjan Çanit, Vini Fevziut, Alketës, pas që u bët, shkoni aty të Traut Lanit. Meri madhe, ha? Po kjo është diktaturë, kjo është si diktaturë madhe. Janë më shumë sjellje qesharake se sa. Okej. Ke pirë ndonjëherë cigaretin mosh të re? Po, kam pirë deri në vitin 1993. Ah, sa bukur. Tashi, unë s'po them për cigare, po... Si rri kjo? Si e vën këtë? Shiko, kjo është një nga ato cigaret me... Që... Po nese, unë s'po them për këtë. Unë kam marrë një... Dua të bëj një garë me ty. Është duan, mo duan, se mos... Qa kujtoni ju? Si ju bën si letër atyre. Atyre. Kjo është një letër. Cigare. Nga këto që e dredhin partizanët. Edhe unë duat të sfidoj në një garë, se... Po kjo qa është të shi? A, kjo është ajo... filtri. Hë? Filtri. Po si hapet këj filtri? Oke, ja. Po unë ku e kam filtri? Ja. Një filtr për ty, një filtr për mua. Regjia jemi gati, kush e bën cigaren më shpejt? Një, dy, tre, fillojmë. Po e ti mirë. E kjo pjesa tashi e kam i qik problem. Si ka qenë e Tarabosh, ka qenë e duane atëshëm? Okej. Smëri. Barova! Sa shpejt e dredhë kërë mali. E dredhën, e dredhën. Sa shpejt e dredhën. E dredhën. E, po... Mirë, ti duket që e ke humbë refleksin. Apo ti ke paspi gjithmon nga ato... Qa kanë qenë ato cigaret? Se kam pirë me dredhur asnjëherë. Asnjëherë. Po,
je i vetmi politikan që i ke bërë thirrje legalizimit hashashit. Çfarë beson se mund të jetë pozitive nga kjo? Ne jemi një vend që nuk është se pa e legalizu... Të lutem shumë, më falë, se kjo emision shifet shumë. Ki kujdes për qa thua, se me sa maj mënd, u tha i erë që të legalizohet a shashit, a shi ka fillu tezja babit, e ka mbjell, ka heq ato mullagat edhe ka vënë që lulli a shashit aty në balkon. Mosi nga të... Qetësoni, dëgjoni me vëmendje deri në fund. Mos u hapni shumë, vazhdo. Kur e fola unë për hashashin, po të më këshin dëgjuar mua, nuk do që bërë këshu si u bë. Sepse do që bërë ndryshe. Dhe bënd të shteti? Hashashin njerë, duhet marri fund historia kur dënohen djem dhe vajza, dhe përdorues të çdo moshe për përdorim hashashi. Kjo është diçka krejt shnjerëzore që ndodhë në Shqipëri. Kur është legal për gjithë trafikantët edhe mafiozët, dhe më dhenë që mund mbjellin fusha tëra, mund mbjellin hashashin 61 bashkite Shqipërisë, edhe ne të vazhdojmë akoma të dënojmë njerës dhe të kemi represion bë njerës që përdorin hashash, kjo është gjë e palejushme. E dyta, hashashi nuk mund të jetë lumturia e trafikantëve, nuk mund të jetë shansi i trafikantëve, dhe nuk mund të jetë kështu si që është sotë. Që de facto flasim për legalizim, por aji është legal sepse kultivohet kudo në mënyrë kriminale. Hashashi... Edhe dënohen për dorusit. Sigurisht. Hashashi farmaceutik duhet tjetë absolutisht legal. Po thuj se s'ka vënd në Europë, në rajon dhe në Amerikë, që nuk e ka legalizuar hashashin farmaceutik. Po, a? Absolutisht. Edhe është një gjë e çuditshme se si... Shkon në farmaci, e blen? Se si Shqipëria refuzon, po, shkon sepse hashashi, marihuana, është një bimë e bekuar, pavarësisht qëfar tabush ka rresaj edhe gjithë kjo propagandë. Bimë e bekuar, e? Bekuar nga Zoti si bimë, sepse ka aftësi shumë të shkëlqyera në ndim të njeriut. Vedëm për medikamente, me medikamentet e bëra nga marihuana, kurohen 170 sëmundje, të cilat nuk kanë mjekime alternative efektive. S'kanë të drejtë shqiptarët t'i kenë këto mundësi. Di gjithisëm ka thënë që hashashi shëron migrenën. Kam vendos të filloj të ashi... Të ashi këtë gjithë duhet të bësh me doktor, jove. Duhet të pysysh doktorat për këtë qëshje se qëfar të bënë mirë ty për problemin në fjallë. Më falë se më ka gatuar një nga këto komshjet, kjo është një kek me ashash, edhe të një vjen kështë të hata një... Absolutisht jo, nuk vjen kështë. Mund vazhdoni. Ata që duen të pinë hashashin, e pinë. Kë e marin hashashin këta që pinë hashash? Këtu këtë sepi, sa del, dhe kjani. Janë tindë, sa del do të ashtë, kush është loni këtu? Gjithan dhej. Kush se te këtë e zogu zi, është njëri e ka emrin Dzubi. Kështë Dzubi? Tani, më duket mu të nga këtë kjekun, po është i qik alucinante që të legalizohet hashashi këshu edhe të takosh një shok në rrugë edhe të thuash, pa më ku për shkon? Ja, për shkoj me mamin të marim një kredi në bankë se do mbjellim një dy parcele hashash. Nuk është kjo kuptimi që thëmë. Unë flasë për një treg
monopol të shtetit, ta bëj shteti këtë, të shtetit të kontrolluar që i licencon shteti prodhuesit dhe shteti e kontrollon prodhimin e tyre. E garanton, e siguron, e prodhon dhe e menaxhon këtë treg. Dhe në këto kushte, siç ka ndodhur edhe me alkoolin, siç ka ndodhur edhe me duanin, zhduken rrjetet mafioze dhe funksionojnë ekonomitë shtetërore. Le të shpërtheja Shashi. Jo të shpërtheja Shashi. A Shashi nga shteti. Jo këshu. Jo të shpërtheja. A Shashi me të vëshë. Pa, jo të shpërtheja Shashi, por të shporim mafjen dhe ekonomin kriminale të Shashit. Amen. Atëherë, do kalem në një moment të ndjekim se si mendojnë njerëzit për ty, edhe kthehemi në studio. Që mendojnë se është duke bërë Koço Kokdhima në këto momente? A më në lasë merë pare për këtë po. Po mendojnë si të fitoj prapa i të bërë di matë prapa. Shtë bërë gjira. Ku? Mes Tirone. Koço Kokdhima është duke drejtë zinxhirin. Është futur gjend brenda si duket në guack në vetë, po mendon se çfarë do bëj. O, ça qef ka bërë gjithë jetën, qef ka bërë më bish. Duke i dhënë makinës besoj. Po, tash ti me thonë dritën. Se shiko këto. Una Ulove, ulove. Duke ngërën po. Duke u thuar. Koko gjëndhime, koko gjëndhime. U thuar hoq në detyra. E këta në që po vonë që të hyjë prap në detyr. Ajo si puna avionit pa aerodromës. Për mua është personalitet. Në letërsi, në ekonomi është personalitet dhe ai e sulmuar sepse do drejtësi. Po këtu në shtetit tonë nuk ka drejtësi. Give me upside. Aba dhe. Mirëse u kthye në studio, jemi me Koço Kokdhimën, me atë që do bëj reformën më të madhe në vend, reformën e liberalizimit ashashit për ashashin industrial, a? Që të thamë? Për ashashin të. Ashashin! Po mirë, tani, do nga tregosh një gjë. Shivi si do i bëjnë sytë dhe veshët katër këta. Si e bëre milionin e parë? Është euro, milion euro, se mos keni ngel ke milion lekshi. Ska mu milion leksha, milion euro shin e parë. Në vitin 1991, po? Për para se të fillon të inflacioni, së pari njerë duhet të them që unë kam dalë privat në ditën që u dekretua iniciativa private në Shqipëri. Sot doli dekreti i presidentit të atërshëm, nesër unë nuk shkova më në punë e shtetit. E le punën? E lash punën dhe shkova në dola privat. Edhe nuk ishte filluar akoma inflacioni, kërkova një kredi nga banka kombëtare, atëre fjala kredi ishte një fjalë shumë e keqe, është akoma për disa dhe sot. Dhe nuk kërkon të njeri kredi, nuk kërkojsh as kolateral, as gjë, mjafton të ishe njeri regull. Si meri kredi pa kolateral? Sigurisht. Onë mora 1.000.000 lek të reja që ishin 100.000 dolar. Sepse ishte, po, me 10 lek ishte dolari. E mora kredin për një periud afat shkurtër, për një vit.
Edhe e ktheva më shpejt se një vit. Edhe këtë pasi e morëm këtë kredi, 100 mijë dollarshe, ja u ndava 10 bashkëpunëtorëve të mi, 10 kolegëve në punë, dhe ju thash, detyra juaj është që ta prishni secili kusht i prishi më parë këto lekë, duke ble gjithçka materiale që ka një çmim. Ça gjeni, bleni. Ça ka një çmim? Çfarë bleni për shembull? Ato bleni për shembull druziari, për shembull bitum, për shembull hekur, për shembull pjesë ndrimi, kushineta, gur nga Aranitesi me kamiona, etj. Të gjitha i fusin në një magazin të madhe. Dhe për një kohë relativisht shkurtër i prishin legët që të gjitha. Prishin 100.000 dollar. Po, 100.000 dollar. Dhe u mbush një magazin e madhe me madhra. E atëherë mbyllëm këtë magazinën dhe pritëm. Nga për një periudhë prej 6-7 muajsh, 8 muaj maksimumi, dollari shkoi nga 1 me 10 lekë, shkoi 1 me 125 lekë. Pra u bë 1250 lekë të vjetra në vitin në fillim të 92-shit dollari. Ndërkohë që çmimet e materialeve u rritën nga 20 fish deri pati produkte që u rritën edhe me 800 fish. Një sekond ta kuptoj mirë. Atëherë ti morën 100.000 dollar kredi në bank kur dollari ishte 100 lekë të vjetra. Sigurisht. 100 lekë të vjetra. Bleve mallra. Mora lekë në bank. Mora po, 10 milion lekë baraz me 100.000 dollar. Jo, mos na ngatro tash, ke marrë 100.000 dollar. Po sigurisht, vlerën e 100.000 dollarëve. Vlerën e 100.000 dollarëve kur dollari ishte 100 lekë të vjetra. Po sigurisht. Dhe bleve mallra, i bllokove atje dhe pritet 2 vjet. Prita 8 muaj. 8 muaj. Pas 8 muajsh çmimet e mallrave. Dollari bën 1250 lekë. 1250 lekë. Po. Sa fitove për 1 dollar? Ti fitove... Jo, nuk është kjo logika. 1150 lek. Jo, nuk është kjo logika. Logika është kjo që unë mora 10 milion lek që bënin 100.000 dolar dhe pas 8 muajsh ktheva 11 milion lek që bënin më pak se 10.000 dolar. Ndërko që këto produktet, këto malrat që ne morëm, blem malra me vler 100.000 dolar dhe tani në që këto mallra shiteshin me një çmim 20 fish më të larta, sepse inflacioni ishte shumë i lartë. Okej, sa fitove këtu? Kështu që në këtë transaksion kemi fituar 1 milion dollar net dhe çfarë mbeti pastaj u la si mjet e xhiroje për ndërmarrjet. Besoj ishte e qartë, ha? Shfrytëzoi praka shumë inflacionin edhe rritjen e madhe të çmimeve të më takon madhe. Më takon një shok mua. Edhe më thotë, "Homa, çfarë bën? Mirë, ha, biznesi mirë, dhe më mirë." Po, ke mbledhë ndaj lek, po i them, po bëj atë 1 milion shin e dytë të eurove. Çfarë thosët? Ke bën 1 milion shin e dytë të eurove? Po. Po sa ke bër? Thot, "Po nga ky dytë i them kam bë 15.000 euro. Do me thëmë, thot, ti ke 1 milion euro dhe 15.000 euro? Do me thëmë, 1 milion e 15.000 euro? Jo, i thëmë, unë kam vetëm 15.000 euro. O si, a the që po bën të dytin. Po pra thërë se kam taku koqon, edhe koqon më tha, po bërë 1 milion shin e par, i dyti bëhet kollaj, dhe unë e kam fillu nga i dyti. Bëj këtë... Elmar. Po mirë, me thënë drejtën, biznesmenët nuk, sidomos në popull, gëzojnë një lloj antipatie nga populli, nga ajo masa, sepse si ish vend komunist, neve jemi trajnuar, jemi edukuar që ti kemi natë bejlerët, biznesmenët, ata, ty të ka prishur punë biznes lëku. Shiko, në Shqipëri kemi dy grupe biznesmenësh. Kemi biznesmenët që janë bërë me punën, djersën, sakrificat e tyre, me idet, iniciativat dhe burimet e tyre. Kemi dhe një grupë biznesmenësh që i prodhon nga hiqi politika, se cilët janë biznesmen që praktikisht përkthejnë në pasuri aktet e privilegjet e politikës, korrupsion e saj, etj. Nuk do flasë për këta të dytët, dhe nuk marrë në konsiderat të dytët,
këta lloj biznesmenësh janë më të mëdhenj, janë vetë politikanët. Por po flas për tjerët. Biznesmenët e tjerë, ashtu siç janë edhe shtresat e tjera të shoqërisë, nuk mund të kategorizohen cilësitë individuale nga fakti që janë një klasë ose që janë biznesmen. Atje ke njerëz të shkëlqyer, ke njerëz pamirës, ke njerëz me zemër të madhe, ke njerëz shumë të ndjeshëm, ashtu siç ka njerëz të varfër që kanë zemër të madhe, që janë bujar, që janë fisnik, që janë të dashur, që janë qytetarë të shkëlqyer etj. Siç ka njerëz të çdo niveli me të gjitha vlerat dhe cilësitë e. Unë dua vetëm që të them që biznesmenët e Shqipërisë sipërmarsit kanë punuar në kushte shumë të vështira. Meritojnë dashurinë dhe respektin e popullit. Biznesmenët shton punojnë në një treg mizerabël, në një treg të vogël, në një treg pa rregulla, në një treg me korrupsion, në një treg që ju marrin shpirtin mungesa e rregullave dhe ligjeve etj. Kështu që ata bëjnë sakrifica shumë të mëdha dhe meritojnë respekt shumë të madh. Biznesmenët tan kanë punojnë me shumë më pak njerëz se sa qeveria dhe institucionet publike, po janë shumë eficient, janë super eficient, ndërsa strukturat publike janë ineficiente. Dhe më thënë, këtu është shumë vështirë të gjesh ministra që mund t'i punësosh në ndërmarjet private, në ministrat e këtyre 25 vjetve. Se nuk bëjnë punë, thua? Dhe s'bëjnë asi punë, janë ineficient, po dhemë, ndërsa sipërmarsit janë eficient. Dhe unë bëj gjithmonë dhe duhet të bëj apel që populli ta refuzoj strategjinë e politikës korruptuar dhe kastës së tranzicionit për t'i bërë pisë si përmarësit e mirë të këti vendi, se duan t'i relativizojnë të gjithë, thonë që të gjithë janë ajdut për të mbrojtur në fakt veten, duke bërë veten njësoj me gjithë të tjerët, të gjithë janë të korruptuar, dhënë, etj. Nuk është i korruptuar biznesi. Nuk janë sipërmarrësit korruptuar në Shqipëri, dhe nuk janë sipërmarrësit as Hajdut, as Zhvac, as Vjez. Përkundrazi, ata janë subjekt, janë si pulat që duan t'i shkulin pëndët nga do në këtë vend, dhe meritojnë dashuri, mbështetje, respekt, vlerësim dhe politikat tila që du jamin atyre mundësi rrofshin, të para. Rrofshin biznesmenët! Dhe të marim mësire nga eficienca atyre. Rrof biznesmeni! Po mirë, Qa duhet me u bo i pasur, donë? Si, kur, unë për shumë s'kam as kolateral, s'kam as lek në bank, s'ka as babi im, s'ka lek. A, donë, si mund të bëhem unë i pasur pa u bërë minister? Ha? Kam gjithë stafin tani që janë këshu. Në thuj si të bëhemi të pasur. Shiko, do të tregoj një histori për këtë çështje, Ermal, që vetë historia ka edhe përgjigjen brenda që ju intereson juve. Vitën e parë banoja te Don Bosco dhe me i njifja ata drejtuesit e shkollës katolike atje dhe më kërkuan një bashkëbisedim me studentët e tyre dhe e bërëm këtë bashkëbisedimin atje te salla e Institutit Lartë Arteve. Në 90-ën ju thash atyre, u ndodha dhe unë në udhë kryqë. E thash, çfarë do bëjmë unë tani me ndrimin e sistemit? Ti kthehem matematikanit, kam humbur shumë kohë, ato kolegët e mi kanë shkuar shumë përpara, nuk do jem konkurues. Të bëjmë geolog, do të jetë edhe këtu, unë kam humbur shumë kohë. Politikan me këtë politikën që po zhvillohet tani nuk më pëlqen. Edhe me që se s'kisha qa të bëja, thash, okej, thash, po bëj para. Oh, dhe në ato student, po ne këtë duham, ne nuk në intereson, asë matematika, asë geologia. Po që duham matematikën? Po, nuk në intereson, asë politika. Si të bëjmë lek? Unë, pse s'bëjmë do të unë, etj. Jo, po unë s'kam këtë, s'kam atë. I thash gjoj, thash. Që të bëjesh i pasur, nevojiten tri kushte. Merë një shënim, mos rini kotë. Kushti i parë. Një. Është që të duash vërtet të bëhesh i pasur. Ka që thjeshtë? Po, sigurisht të duash vërtet. Nuk e kam fjalën. Po, nuk e kam fjalën për atë lloj. Dua vërtet. Po, për atë lloj dashurie që atë lloj dëshire që si e kundër që të gjesh në një çyp me para në kopësht ose si e kundër që dikush të dhurojë
ose si e kundër që të të bjeri një lotari, ose si e kundër që të të bjeri në një gjë nga qielli. Nuk e kam fjalën për këtë lloj gjëre, po e kam fjalën për atë lloj dëshire që është prioritare, që është ëndër, që është mbi dëshirat e tjera, një dëshirë që të bën ty që në mëngjes mos të ngrihesh nga krevati, po të kërcesh nga krevati, dhe që ta kalosh gjithë ditën me pasion në punë, dhe kur vjen puna në mbrëmje, të mos shtrihesh në krevat, po të rëzohesh në krevat. Për këtë lloj dëshire e kam fjalën unë. Do me thëmë për të parën, droni krevati njerë. E dyta. Për së dyti, është që të besosh, vërtet, se ti do besh i pasur. Ja. Ta besosh vërtet. Ja, them gjithmonë stafit. Dhe këtu, nuk e kam fjallën për atë lloj besimi që kanë njerëzit që sa herë ngushtojnë veten, thonë që shiko, do ketë perëndia për ne. Ka dhe për ne. Diçka do dali. Jo, nuk e kam fjallën për këtë. Por e kam fjallën për atë besimin më të fortë dhe më të vendosur se sa i besimi i atyre besimtarve fanatik që besojnë Zotin e tyre, se cili Zotin e tyre. Dhe kjo është një çështje prapë me shumë rëndësi, ndërsa çështja e tretë, cilësia e tretë... Do më thënë e dyta është që duhet të vendosësh mene që... Duhet kesh besim absolut që ti do arish. Është e bërë, do më thënë që ti do arish. Që ti do arish, po. Dhe e treta është kjo që nëse përpjekja jote i radhës dështon, mos u ligështo, mos u të rriqë, mos u thyj, nuk ka si problem. Ajo gjëja që kërkon ti është atje pas dere. Ngriu dhe vazhdo me të njëjtin pasion, si që ke bërë përpjekjet e shkuara. Suksesi është i sigurt. Besoj se me këto tre pika, shumë njerëz u motivuan dhe Shqipëria do të bëhet më e pasur në basti emisioni. Mirë, shkojmë publicitet, themi pas pak, jemi me Koçok Okdhimën. Mirë, tani, e kam ndjekur, të kam ndjekur të ke qenë disa herë te Fevziu, edhe kam kuptuar që je njëri i madh, me ke vlerat më dhaja, je mendimtar. Mirë po, unë duat bëj një pytje, duat bëj një pytje shumë të madhe që as vetë Fevziu nuk e ka bërë dot. As vetë Fevziu dhe duat që kur ta shoj këtë emision Fevziu, thot, qohet në mëgjes, marri Sandrin telefon të thot, Sandr, pa jer mali ishim madhë, si e bërja të pytje? Pare se të bëj pytje, ndjekim të insert, edhe pase do bëj pytje në madhe. Si nip nga vunoj, jam në drejtën time që t'jem posaçërisht i knaqur që më në fund kësaj toke ti krijohet mundësia që të rilulzoj dhe me pleqërin që afrohet edhe mua edhe Koços na krijohet mundësia që të vim edhe të kalojmë kohë më të gjatë. Tani, kujdes, pyetja e madhe është kjo. Keni shtyrë pleqërin, apo keni vendosur të anulloni pleqërimin së bashku? Me dhe tonë kjo për të pjesë. E keni lënë që të, për shembull, e keni lënë që të plakeni më vonë, apo nuk do pleqëroni më bashkë? Nuk kemi pasur një marrëveshje për të pleqëruar bashkë. Bie keq e pas e tha vetë Rama që këtu do pleqëroj. Pyesni atë. Nuk e qenë ti dakord me këtë? Nuk kemi pasur marrëveshje. Është interesante. Po tani ma thuaj një ide. Kush e ka bërë nyje? Kush e ka lidhur kaq keq fatin e Shqipërisë? Apo mos e ka fajin populli? Ja, këtë këj publiku im, për shëmbull. Ata që janë atje, ata që janë, që përna shojnë të një. Më kolaj është të ndrosh popullin shqiptar me i popull tjetër, se sa të ndrosh
drejtuesit e kastës sunduese të këtyre 25 vjetëve me drejtues të tjerë. Më vullaj, tikin shqiptarët e të vinë sirianët, se sa tikin këta që përna drejtojnë? Kjo është? Ja, unë kështu mendova ti përgjigjem këtë tjetë. Mirë, e zëm se unë do i bashkohem zgjidhjes. Po unë prapë du të kap diçka nga kjo, se s'mund t'a lë votën ti me këshu. Sa lek vlen vota ime? A vlen të pak të nësa një abonim të shekulli? Për këtë qëshje do t'i apë një përgjigjet t'il. Merë qëfar të t'i apin, për votën mos që u jepë. Qëfar do që të t'japin, mos kujto se t'japin gjë nga të tyret. Po, e? Lek, miel, gjithçka që t'japin, t'japin një thërime nga ato që i kanë vjetë popullit. Popullit duhet t'ja marë, gjithçka i japin, por votën mos t'ju a japi. Kap qatë kapësh, kap një qatë kapënë. Mirë, atere, unë duhet të të bëj një surprizë. Adje, jo vetëm ty, po edhe gjitha ty që përna shojnë, duha të ftoj këtu, do të rëgësha i pa drejnë që se do thosha të preferuarën, por sepse gjitha gishtat e dorës të dhëmbi njësoj, dhe i do njësoj, do ftoj këtu një nga, po themi, vajzat e tua më të sukseshme, zonë e zotrinë mirë prisni, Besa Kokdhimat! E, kjo ishte... Ishte një surpriz. Besa, mirë se erdhe. Faleminderit mirë se gjeta, po surpriz shumë e madhe, si e është babajt vajzën. E, kjo... Nuk e di, po... Si të du kjo surpriz? Apo e kishe parashikuar një gjithë tjilë? Ja, nuk e kisha parashikuar. Por për mua, vërtet... është mbres lënës dhe surprizus shdo takim me Besën dhe është surprizë e vërtet për mua, shumë e këndshme dhe shumë e bukur kjo prezenca e saj sot këtu. E ke një aleatet fort në këtë nismë? Po, shumë, unë e kam thënë edhe më përpara, ne jemi një familje shumë e bashkuar për sfidat e gjithë Sicilit dhe Besa... luan një rol shumë të rëndësishëm në punën time. Mirë. Jo aqë sa era, sepse era është full time e angazhuar me çështjet me punën time, por Besa është përditë gjithashtu mbështetëse dhe bashkëpunëtore. Asë nuk e vënd dyshim. Unë e ftova Besën për bërë këtë surprizë dhe për të vënd pak në sikletë, sepse tani... Nuk është se s'ke të drejtë fjale, por ke më shumë të drejtë veshi. Dhe në të dëgjosh nga Besa, pyetjet që janë posaçërisht për ty. Atëherë, Besa, kur ka qenë hera fundit që i ke kërkuar lek babit? Ndo shta para njave? Vashton një kocë akoma. Në njerë, po. Një kërkon... Tashi, kushu ka pas gjithmonë këtë shprejën e deputetit edhe burit serios? Në shpi si e thrisni, babi apo Gjagji Koqo? Unë e thras papito. Papito? Tashi, ti e vetë këngëtare, babi këndon në shpi? Kur lajët për shumë kur bëndush, këndon? Lado na e mobile. Jo, është duke folë telefon, edhe ndush. Jo, vjetë telefon. Besa na trego cila është ana më e brisht e babit. Po, në fakt njerëzit njojnë një pjesë karakterit të ti,
që e shohin autoritar, mendimtar, e tjerë, po ai është dhe një person shumë, shumë emocional, në fakt. Shumë i dashur, preket shpejt, më falë që e thash këtë. Oh. është i dhënë shumë si natyrë, është shumë babaxhan, kështu që ka... Okay. Të ka penguar në të njerë kur do të vendosje, kur vendoset ndishje karrierë muzikore? Jo, nuk ka penguar. Atë ka thënë që do bëjsh ti tralala? Jo, nuk më ka penguar, por më ka paralajmëruar. Që nuk do mos lek. Kjo është e vërteta. Më lejon të bëj një... E kanë bërë dhe prindrit e tu. Më lejon të bëj një tregim këtu? Po, pa tjetër. Kër ishte mikrofoni artë që ka fituar Besa, ajo ishte një proces që në shtypu për fale, dire, por në fakt ka që një proces super korekt. Bëra një juri atëre unë, 5 studentë, 5 këshu njërës që këshin baruar Akademinë e Arteve në muzikë dhe 5 studentë liceut dhe bërën një, unë blodhen bashkë me një notere, bërën vlerësimet, kur mbaruan, më thanë mua kemi mbaru, edhe i ftova unë për një kafe, u ullëm, edhe po friste këj më i rëndësishmi, adhje që kishe baruar kompozicion, i thashun, hëmo, kush fitoj, i thashun. Më tha, fitoj, i tha, një grup, edhe një besa. Edhe grupi, po, grupi se si që... Produkt 28. Bravo, produkt 28 me besa, me një vajzë besa. I thashun, jo, vajza, i thashun, është vajza ime, i thashun. Oh, se dinim, dhe. I kam thënë, i thashun, mos u merë me muzikë, se s'ke për të bërë Prokopi. A i tha, këj që ishte tani, që ishte 28 vjesh, 29 vjesh, në ofta ishte një qikë më shumë. O, sa kej tha që ti s'ke qenë baba im. E, orkestra është. Edhe si edhe babaj orkestrës, sa kesh. E, kuptohemi. Po, amban, babi, mban do një nga gocat me hatër? Unë mendoj që babi në mënyrë sekrete të gjitha vajzave vesh e vesh nga thot, ti je, të gjithë të treja me të shumë, por ti je ajo. Kësë sigur t'ishtë e politikan. Aja, mban mund t'i t'indjet? Po, gjithmonë. I mbanë mëndë? Në gjithmonë dhe faktikisht jo vetëm të lindjet, por është taj që kujdesh shumë dërgonë lullet gjdo javë. Më thënë, është taj që kujdesh shumë... No! Po, po, është e vërtet. Interesant, dhe kjo është akoma një vënd ku lullet i hanë gomerët akoma. Qikom, tani, se është një pytin që këshu delikate, a ka kërcënuar ndo njerë babi ndo një qunë që të kanë gacmuar? Besoj që jo për... Ti gjetarë të gjetën të pashmu me gosën time që i vjen nga mbrapa? Apo ka quar bodyguard dhe qoferi? Jo, jo, jo. Jo, është do t'i bëj vetë punë dhe pështira. Apo me e mami me këpër? Jo, jo. Babi është të stili t'il që... Kojdes, se qa e përbën? A ditë ka tuaj babi? Nuk e besaj. Nuk e besan, e? Nuk e besaj. Do me thënë jo. As vezën nuk e bëndot? Mendoj se mund të bëndë ndoshta në qosë do të kishte 28 ditë pa bukë. Do detyroj, do të atë shonë dhe vetën, të amërë dhe tigaj. Nuk është a gjithë shtirë, unë e bëjë për ditë. Besa, kur ti fiton dhe një çmim në festivale, se ke fituar disa, të je babi i shpërblim? Se? Nga që fitove çmim, mëj. Të të thotë, urdro, ke, 500 euro, sepse fitove çmimin nga magjike. Jo, më zemër. Samir të ishte këshu? Mendoje, është një motivim i madhë. Kur jeni në shpi, mbasin baron
drekën për shembull, që e mbaroi këtë traktor kur çohet kështu. E merr pjatën ta çojë ke lavamani apo thjesht e lë aty. Edhe ikën. Le të themi që babi është personi i pjatave të pastra. Kështu që i lë të pastra dhe pastaj është mami që është si flutur që është duke bërë lëvizje dhe babi. Dhe babi është Brigjit, lutem shumë bollu more me budallëqe. Hajde këtu tani tek unë. A sa bukur. Kur debaton ti me dikë, jashtë për shkakun që zihesh me ndonjë njerëz kështu. A të ka ndodhur ndonjëherë që thon, "Iko gocik, se çati bëja ti Koçës, pa ta tregoja unë ty." Jo, s'më ka ndodhur kur kjo gjë faktikisht, sepse le të themi që dhe unë e bija Koçës jam në një kuptim tjetër. E nxjerr. Del në fis. Del në fis. Mirë, kë njohin më shumë, ty apo Koçën? Do me thënë, thonë, shi Koço me gocën, apo thotë shi Besa me babin? Po kur janë fansat e mi, besoj që kjo e mërtim është. Kur janë e të meshme është, e të meshme është, thonë shi Besa me babin. Besa ka qenë një vajzë që gjithmonë, që është në adoleshensën e saj, është përpjekur të mosesi në hijen e babajt dhe të familjes saj, por të zhvilloj personalitetin e saj të pavarur dhe mendoj që e ka bërë këtë punë me dignitet. Po s'jel në i lekë në shpi, apo? Në! Ja! E, po mirë, oke, ka lekë këtë pysë. Jo, shiko, problemi është këtu, Ermal, që kur me ndonë dhe ti kështu, ti do të me ndosh që arti ka nevoj për... Sigurisht, sigurisht. Opra, dimes. Subvencionim. Gjithë posë është me minus arti. Jo, si? Babi, në shpi ri me tuta apo me kolare? Me këmishë, gjaket? Varet kure gjenë. Nëse është pas dite, është zakonisht gjithmoni i veshur si pas... Në këto darkat familjare, hapë mua bete politike? Gjithmon. Gjithmon. Nuk është se e ndaluar? Nuk është se besoj që e parashikon, ose e paramendon që ta bëj, por rrjedhimisht ndodhë që... Kur shko në banjo, e merë celular me vete? Se kam vënë re këtë detaj, besoj që po, sepse telefoni është shumë pranë. Oke. Kush është marrë më shumë me... ndëshkimin të ndë, mami apo babi? Po, kam përshtypjen që babi duke qenë një personi cili në duke ja njohur vetes pjesën e vetë emosionale të madhe, ka pas i druhet pendimit që vjen pas ndëshkimit. Kështu që thotë më mirë, meru ti përgjitë, meru ti përgjitë, ti përgjitë. Mirë. Ja ke shqit ndë njerë votën babit? O, bo, jo, kur. Jo, jo, në kuptimin që të thush, babi, shiko, e shefat e makinën atje? E do votën time? E shefat makinën atje? E do votën time? Nuk e kam bërë, asinëherë. Në fakt nuk është ide e keqë. O, që dhe shumë e mirë. Dhe sa, që dhe shumë e mirë për makinën. Dhe pyetja e fundit, dhe pyetja e fundit për Besën, pyetja më idiote që ka pasur ndonjëherë Shqipëria është: "Këdo më shumë mamin apo babin?" Kjo është pyetja që ka lënë breza të tërë me trauma. Ka fut përçarje në familje, prandaj ka hyrë krimi në familje nga kjo pyetje. "Këdo më shumë ti mamin apo babin?" I dua të dy një lloj dhe në forma dhe dimensione të ndryshme. Sa të ngjajshme dhe të ndryshme. Mirë, Bes, do qëndrojmë bashkë, sepse unë kam disa pytje nga Facebooku, kemi marë një numër të jashtëzakonshëm pytjesh për Facebookun, kanë ardhur mbi 2000 pytje, ne kemi përzgjedhë me zorë 15 pytje, kështu që jemi gati për pytjet nga Facebooku. Lullzim Bunjaku thotë, kujdes Besa, sepse kjo pyetje mund të të përfshi dhe ty. Êshtë një reakcion që do ndodhi tani. Lullzim Bunjaku thotë,
a bënd ma adoptosh mua për djalë, thot, nuk do të zhgënjej kur, koqo. Varet qa musika, varet qa musika. E, kjo mund tjetë edhe një 65 vjesht, tani, po... Prapa i do tjetë djalë jot. Fadrit Hashmani. Është e bukur sepse këta njerëz janë të vërtetë edhe vinë këtu me emrat e tyre. Edhe janë njerëz vërtet. Jam kurioz thotë, ta di pse Koçoja merret me politikë. Kur ka shumë pare, pse i kushton kaq pak o bizneseve të veta apo mundohet për ne? Duket pak provokuese kjo pyetje. Është sigurisht është një pyetje e rëndësishme kjo. Edhe ne jemi jetojmë në Shqipëri, jemi në vendin tonë këtu. Dhe pa dyshim që kemi të gjithë përgjegjësi që vendi jonë të jetë një vend ku të jetohet më mirë për të gjithë. Edhe kështu që përderisa Shqipëria është në këto ditë të vetat, është në këtë gjendje që është, ka prioritet madh interesi për të bërë Shqipërinë ashtu si duhet. Unë në këtë pjesë të jetës time që më kam betur, do t'i kushtojem më shumë biznesit për popullin, për qytetarët dhe për vendin. Do përpiqem të bëj biznes më shumë për Shqipërinë dhe duke u marrë sigurisht me politikë. Jam sfidant nga natyra. E kam provuar, kam shumë përvoja biznesi, kam sfiduar në shumë fusha dhe e kam marrë tashmë këtë vendim, që në pjesën e mbetur të jetës, prioriteti im do tjetë kontributi për interesat publike, kontributi për pasurimin e popullit tonë. Okay. Këtë vjeshtë, Patriti, mund të di që ka dhe njërës idealist. Besoj. Ardit Rustani thot, o koqë, o baba, mos ik nga PS-t, të kam vëlla. Okej, okay, Ardit. Asë nuk kam ikur, dhe asë nuk iki nga PS-ja. Briken Kica, thot, pyti që koshon, do e kthej Barcelona, apo jo se në la pa lek? O që ku ka... Ka lëj sarolop. Agron Misini, thot, je shumë i bukur, i pëlqen mami tim, dëshiron të pish një kafe se t'ka fiksim. Imagino e, kujdes, po t'kujtoj që jem e gocën në divan. Do t'aftoj zonjën tek zgjidhja. Okej, okay. E shikon? Ka një zgjidhje. E shfrytëzon sharmin. Andi Fabe thot, a ke pirë nga ky malli si vjeqëm se u bë mashallah si vjetë? A si s'ju ha mortja, si s't ha mortja. Kam... Kam pirë, nuk kam pirë kur, nuk e kam pa asë si bim këshu në kuptimin e afert, e kam studiuar shumë mirë si bim, por pas 85 vjeç, do pi. 85 vjeç e ke lënë? Jo, do të të mbrapa. Bas, do lëshoj vetën. Pala Popi thot, cili është ushqimi që pëlqeni më shumë i gatuar nga bashkëshortja? Shiko, zonja ime gatuan vërdet shumë mirë, por salata dhe saj unë mundi qej në 1000 pjata salata, është të daloj një pjatë që ka bërë ajo. Ashtu, e? Pa absolutisht. Gjeri Vlorë thotë, Ermal, pyte pa koqën, ku erdi para 3 vjetësh në restorantin PIP, për efekt publicitet nuk e bëj, nuk e them emrin, ku erdi në këtë restorantin me Edi Ramën dhe Dritan Lelin, dhe ca të tjerë, është një restorant pa vajtur në Rikun, thot, vërtet vlera e gjiros atë dit nga tavolina tyre arriti 21 milion, apo më gënjeu ishë pronari mua. Keni ngrën dark 21 milion. Po pse me diamantin e ishte për peshi dhe imo. Nuk e di, me ardhën, nuk e di kush mund ta ketë gatuar të lloj peshu. Ose janë nga ato peshqit që prej floriri.
21 milionë është e fortë, si dark. Ose mund tjetë nga kjo vera, që mund të keni pirë nga ato verat 5.000 euro shishja. Nuk pim verde. Atere, Elson Alia thot, kur ke ndërmend të dalësh në pension? Pas vdekjes. Redjol Gjinolari thot, si kalove për Shën Valentin? Super. Super. Dini Sulejmani thot, pyte pa koshëna do të bëjnë do njerë duet muzikor me Besën? Nuk e përjashtoj. Mund bëhet, e? Po, besoj që po. Okej. Genti... Po pranoj Besa, sigurisht. Genti Teshkelari thot, kur të bën dalje, a të thanë suksesën jetë? Jo se nga që i ka suksesën jetë, të ne. Qazim Lila thot, kush ka më shumë lek, ti apo Bexhet Pacolli? Bexhet Pacolli. Amadeus Gjini, dhe kjo është e fundit, thot, o koqo, po si i bët, ose lër e fare se nuk bët, la. Ose bëhet, ose bëhet. A, okej, dhe më thëmë do bëhet pa tjetër? Pa tjetër. Shumë. Se, është një burë. Jemi gati për të luajtur një loj, makina e së vërtetës. Jemi në makinën së vërtetës, ajo si funksionon është, po e them dhe njerë për ju, ne të kemi lidhur me makinën së vërtetës. Çdo gjë që ti thua futet këtu, procesohet dhe transmetohet e vërteta, ajo që ti vërtet mendon. Jo ajo që ti thua, ajo që ti mendon, transmetohet tu. Jemi gati me pyetjen e parë. Cili ka qenë emri i parë që menduat për lëvizjen zgjidhja? Zgjidhja ka qenë emri i parë. Emri i parë ka qenë zgjidhja. Në 2015 e kemi pasur slogan në zgjidhjet vendore, e përdornim unë jam zgjidhja, ne jemi zgjidhja, ndërsa kur diskutonim para një muaj, dy muaj, diskutuam në grup se çfarë emri do vëmë, atje Besa propozoi emrin zgjidhja dhe mua më... Ti ke vendosur mi? Dhe mua më pëlqeu me njerë, më ngjiti me njerë, sepse ishte një slogan që kishim përdorë dhe isha shumë familjar me të. Ate, shojnë që a thot makina së vërtetës? Përgjigja e sakt është GTJK. Gjithë të tjerët janë kotë. Kjo ka qënë. Kale ke pytja dytë. A ke fituar lek duke shfrytzuar postin e deputetit? Nga dita që jam bërë deputet, kam humbur shumë para, për arsye sepse mbylla shumë aktivitetet mijat, nuk erdha deputet për të bërë para për vete, erdha deputet për të bërë një emër të mirë, për të merituar titullin deputeti popullit, kur s'kam abuzuar me këtë detyr, kur s'kam shpërdoruar besimin e zgjedhësve, dhe kur s'kam bërë asnjë dill në kundërshtim me interesat publike, me asnjë lloj politike. Pra përgjigja është jo? Jo. Dikem që a thot makina së vërtetës? Atere, si e shikon veten bas 5 vjetësh? Bas 5 vjetësh? Pas 5 vjeç, mendoj se gjithë këj projekt që ne kemi ngritur, do të ketë fituar. Okej. Ja si shikon, Zoti Kokdhima, vetëm pas 5 vjetësh. Kush ka qenë idhulli ose shëmbulli jotë në jetë? Në periudat ndryshme... Në periudat ndryshme të jetës, unë kam pasur vazhdimisht heronjë, që të them të jemi sinqerë, dhe më dhe. Për shëmbull, kur isha në fillim të studimeve universitare, isha shumë i afektuar nga Galuaj. Më përgjenin shumë strukturat algebrike dhe...
Pastaj në kur hyra në politikë që në politikë më saktë si një emër që më ka pëlqyer shumë, një figurë për mua e paraqitshme është William Churchill. Ai ka qenë idhulli jot. Po e ndjekim një herë kush ka qenë idhulli jot nga me të vërtetë, ai që thot makina. Pas ke qenë ti! E, se i ke qenë, man. Shiko, të këtë tregon makina, vërtet. Kjo është ajo që ti mendon, vërtet. Se i ke qenë është makina jote. Cila është strategjia jote e mbrojtjes kur të sulmojnë dhe shpifin për ty? Nuk merrem fare me ata që shpifin dhe bëjnë sulme personale për mua. Unë e shpenzoj çdo sekond, çdo minutë të kohës për t'i shërbyer njerëzve dhe për të bërë punë produktive. Ndërkohë që shikoj ato ja lë ata shpifësit, ordinerët, intrigantët, të pabesët, etj. Ja lë kohës dhe publikut t'i gjykoj. Ja çfarë thot makina së vërtetës? Kjo është pra mbrojtja, strategjia mbrojtjes. Cila është lëvizja e parë që bëre mbasi të hoqën mandatin e deputetit? Zgjidhja. Këtë bëre. Sigurisht. Shkove në tove zgjidhjen. Pa dyshim. Dërkohë që ja çfarë është e vërteta. Çfarë bëri Koço Kok Dhima, hapi i parë, mbasi hoqën mandatin? Super party! Ka bërë një super party! E fundit është pavarësisht që pavarësisht gjithave. A e ke akoma Xhan Edi Ramën? Në politikë unë kam vetëm një mik në politikë. Kam vetëm popullin dhe interesin publik. Në jetë nuk hedh poshtë as i mik, as i njeri. Okej. A kemi, e ka më Xhan Edi Ramën pavarësisht të gjithave? E ka, apo jo? Rrezik tensioni lart. Okej. Besa, unë të falenderoj që ishe këtu me ne sot edhe të uroj suksese në The Voice. Faleminderit shumë. Zot premte. Top Channel. Zoti Kok Dhima, falenderoj që ishe këtu me ne sot dhe të uroj suksese. Shumë faleminderit. Do të zgjidh sa po të urojmë natën e mirë dhe të uroj suksese në zgjidhjen. Shumë faleminderit. Themi të shtunën e ashme në TV Klan dhe në Klan Kosova, natën e mirë, Zoti ju bekoft që gjithë dhe natën.